tek ne bëhet gjithçka për arsimim, por jo për edukim. Me që përmende, i dashur Shezai, Finlandën, para disa muesh, në këtë janë një viti, dëgjoja në radio, finlandezët kishin arritur në përfundimin që kuadrot tona, studentët, nxënësit, të pajisen me dije, po është më mirë të pajisim me ndjenjen e njerëzillëkut, do më dhënë me edukatën, në përmjet procesit të edukimit, dhe kjo fillon që në qerdhe. Pjesë e shkollës. Që në qerdhe. Po arsimimi jemë dhënë, kur fillon të marrësh libër të shkruash, po. Pra, sepse, Dodsoni, i nderuar kolegë, Dodsoni, 1970-ën, thotë, bëto një libër, si të prindërojmë, këshu është për këtyre, të bëdo, si të rrisim fëmijët. Dhe a i thotë, edhe një tezë të tijën, kjo, bëri skandal në botën e psikologjisë, të cilën francezët, kërë përkëthujen librin, i andruan titullin dhe vun si titull thelbin e librit. Gjithë shka luhet, pra vendoset, para moshës 6 vjeç. Tu është gjitha. Para moshës 6 vjeç, janë hedhur, do me thënë, që kupton të do të sëti? Janë hedhur themelet dhe kolonat. Të tjerat janë mbushje. Kjo është mëse urgjente këtu tek ne. Të shikojmë kush është edukator kopsht, edukator. Në fillore, aty vendosë gjithë shka. Të formojmë jo vetëm kuadrë, por dhe njerëz, humanistë.